Do të ecim më tej, me që jemi në fushatën elektorale ende dhe kemi hyrë, po themi jemi afruar 10 ditë të fundit, do të vazhdojmë me bisedat që kanë të bëjnë me përfaqësues partive të ndryshme politike. Këtë herë un kam kënaqësinë që të kem të ftuar në tryezën e Radarit Helidon Bushatin, është kandidat për deputeti Partisë Demokratike në Shkodër, i pari i listës së Shkodrës. Mirëmbrëma zoti Bushati, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Në domethënë është atmosfera në Shkodër, duke qenë se po i afrohemi 10 ditë të fundit apo aktit final të fushatës elektorale për zgjedhjet e 25 prillit. Qytetarët e Shkodrës e presin me padurim. Mendoj që gjithë e din se si do të shkoj 25 prillit, çfarë rezultati do të ketë 25 prillit, si do qoftë, është një moment që ne po përgatitemi për të arritur rezultatin maksimal. Objektivi jonë në qarkun e Shkodrës, siç e kam deklaruar edhe në studiot e tjera, është arrim 7 mandate për listën e Partisë Demokratike Aleancës për ndryshim, dhe besoj që është 7 nga 11 të mundshme. Po dyshim. Që do të thotë krahasuar me zgjedhjet e kaluara, e të përgjithshme, domethënë, sa është numri i deputetëve që ju pretendoni që do të arrisni në këto zgjedhje? Atëherë, në zgjedhjet e fundit, për disa arsye, kemi marrë 5 deputet, por kemi pasur edhe një numër të konsiderueshëm votash të marrë që te kalonin numrin e nevojshëm për të marrë. Që nuk u llogaritën më pas në mandate? Pa dyshim. Sot situata është komplet tjetër, ajo që ne perceptojmë nga baza, nga takimet që kemi derë më derë, biznes më biznes, shpi më shpi, është komplet tjetër, fryma është absolutisht komplet tjetër, dhe mendoj që situata është më mira e këtyre 10-12 viteve të fundit për të arritur këtë rezultat, rezultat 7 mandatesh, një rezultat që është arritur në Shkodër në vitin 2009, dhe besoj që do... Mund të riktheheni në ato kohërat Partisë Demokratike? Absolutisht do riktheheni. Shkodra realisht, do me thënë, konsideroj një bastion i sigurt i Partisë Demokratike. As një herë Shkodra nuk ka zhgënjuar Partinë Demokratike, gjithmonë Shkodra ka qenë partia, në Shkodër Partia Demokratike ka qenë parti fituese, si në zgjedhjet e përgjithshme, ashtu dhe në zgjedhjet lokale. Do me thënë, as një herë Shkodra nuk e ka zhgënjuar Partinë Demokratike, As Partia Demokratike nuk e ka zhgënjur, është një marrëdhënie simbiotike pozitive. Ju thoni asnjëherë Partia Demokratike nuk e ka zhgënjur Shkodrën. Asnjëherë. Megjithatë, sa herë kemi bërë biseda në televizion edhe jo vetëm me politikanë të ndryshëm, duke analizuar raportet që qeveritë të ndryshme kanë pasur me Shkodrën, ka pasur periudha që Shkodra ka qenë e pakënaqur, edhe gjatë kohës kur ka qeverisur Partia Demokratike. Nuk e di si sa i përket çasjes së investimeve, vëmendjes. Përkundrazi, nëse ka një moment të quajmë një moment për të harruar, janë 8 vitet e fundit, 8 vite shkatërim të qeverisës Rama, e cila ka diskriminuar Shkodrën. Një ndër elementet diskriminues janë edhe investimet akorduara bashkisë Shkodër, investimet që vinë nëpërmjet fondit zhvillimit rajoneve, ajo që është quajtur më përpara transferte pa kushtuar, domethënë është transferta që qeverisja qendrore i akordon pushtetit lokal për arsye të investimeve të ndryshme në infrastrukturë, ujësillës, kanalizime, arsim, shëndetësi. Kam parasysh për çfarë investimi është bëhet fjalë. Dhe sot, ky është fakt. Shkodra merr po aq sa merr, po themi ne, bashkia Roskovecit apo e bashkia Tepelenës. Partia Socialiste është një diskriminim i qartë e ftuar në këtë tryez me përfaqësues të saj kur kemi folur për qarkun e Shkodrës, pretendon të kundërtën, pretendon që ka pasur vëmendje nga qeveria, por nuk ka pasur bashkëpunim nga pushteti lokal, që në këtë rast është i Partisë Demokratike. Kanë pasur vonesa, thon ata, ose të paktën këto janë argumentat, domethënë si e përballin ata këtë problem. Dikush që është gënjeshtar recidiv, dhe më thanë, kur je mësuar që të gënjesh, duhet të gënjesh në çdo moment për të shpëtuar fëtyrën për momentin. Pasi, me qenë se ju nuk jeni ekspert, ju ose kolektu ju nuk janë ekspert të mirë fill të Shkodrës, pa dyshim, duhet të besoni atë që farë thot një, ose kanë thënë për fatësusit e Partisë Socialiste. Jo më kotë, unë kam kërkuar gjithë një që të kemi përballje me përfaqësues të Partisë Socialiste. Me këtë do doje të kishe përballje sot në këtë fazë të fushatës elektorale që jemi. Pa dyshim me drejtuesin politik të qarkut. Zotin Beqa. Po me zotin Beqa. Nëse unë ftoj në debat zotin Beqa për të parë se çfarë ato kanë bërë në këto 8 vite në Shkodër, ose më mirë të themi, çfarë ato nuk kanë bërë, sepse kanë premtuar shumë dhe nuk kanë bërë asgjë. Tash niveli i investimeve të akorduar bashkisë Shkodër është 0.34% e fundit
të fondit të zhvillimit të rajoneve në periudhën 2016-2020. Me sa mbajmë? Është 11 herë më pak se fondi akorduar Korçës, 9 herë më pak se fondi akorduar Durrësit, 6 herë më pak se fondi akorduar Vlorës. Të kuptoj. Dhe përsa i përket gënjeshtrës që është bërë si klishe nga ana e Partisë Socialiste në studiot të ndryshme kur flitet për Shkodrën, që thotë që nuk ka pas bashkëpunim. Atëherë, në këto 2016-2020 është faktike. Unë jo sjell në një moment të dytë ose në një debat të mundshëm, një ditë tjetër, me përfaqësues Partisë Socialiste. E vështirë janë, me sa duken gjatë. 35, janë 35 projekte të paraqitura nga Bashkia Shkodër tek Fondi i Zhvillimit të Rajoneve për të thithur investimet për projekte. Janë refuzuar të 35-ta? Vetëm 4 janë ato që janë është akorduar dhe këto 4 kanë me një vlerë të papërfillshme për sa i përket nevojave të Shkodrës dhe nevojës për të përmirësuar jetesën e qytetarëve të Shkodrës. Të kuptoj. Kjo është përçasja që ka Partia Socialiste ndaj Shkodrës. Megjithatë, kur kam pasur zotin Beqa në këtë tryezë, në pamundësi për të qenë përballë njëri tjetrit, ne duhet bëhemi transportues të shpjegimeve që jep njëra palë kundrejt. Duhet bëni edhe analizues pasaj që të njëri dhe tjetri. Jam shumë dakord, por në këtë rast, domethënë më kujtohet çfarë zoti Beqa më ka thënë kur e kam pyetur për mungesën e investimeve në qarkun e Shkodrës. Më ka thënë që ne në Shkodër kemi investuar shumë, sidomos në çështjet që kanë të bëjnë me turizmin. Kemi bërë muzeun Marubi, që është një qendër gravitacionale për turizmin e asaj zone, është një investim shumë i madh, ka thënë zoti Beqa, dhe disa investime të tjera të cilat për fatkeq nuk më kujtohen në këtë moment. Ju e rikujtoj unë. Unë di çfarë ka thënë Beqa, nuk e ndjeku Beqën sepse kam diçka. Dhe në krahasim me çfarë ka bërë Partia Demokratike gjatë kohës që ka qenë në pushtetë, ne mund të kemi bërë më pak, po nuk është se s'kemi bërë asgjë fare. Kjo ka qenë përgjigje zoti Beqa. Nëse niveli i më pak është në rendin e 10 herë më pak, kjo pastaj është ka problem me ka një problem perceptimit dhe artikulimit të zotit Beqa. Kjo është problemi i tij, nuk është problemi imi. Faktet janë këto, që gjatë qeverisës së Partisë Demokratike 2005, 2012, jo 2013. Më përmend disa projekte që kanë pasur edhe vëmendje të madhe sociale, po themi edhe që janë diskutuar gjatë qeverisës së Partisë Demokratike. Shkodra është bërë destinacion turistik në saj edhe të investimeve që janë bërë në pjesën e qendrës së Shkodrës, ajo që ju kur shkoni në Shkodër, njihet si pedonali. Pedonalia e Shkodrës. Pedonalia dhe rikualifikimi, po themi, dhe rikthimi në identitet i godinave, i rrugës dhe i të gjithë po themi elementeve që kanë lidhje me trashëgiminë kulturore të Shkodrës. Me këtë arterie kryesore. Janë bërë rrugët kryesore të Shkodrës. Do thënë, lidhja me Tiranën është bërë nëpërmjet një rrugë që më përpara kalonte në një zonë tjetër dhe është bërë komplet trase e re. Lidhja e Shkodrës me malin e zi, me një rrugë me shpejtësi të madhe. Gjithashtu janë rruga Tamarës, përsa i përket zhvillimit të turizmit. Është bërë segmenti Velipojës që u ribë tashmë dhe një ndër investimet që proklamojnë me të madhe Beqa dhe përfaqësuesit e tjerë të Partisë Socialiste është rruga Shkodër-Velipoj, një rrugë thellësisht korruptive, pasi në 20 kilometra, ajo ka një gjatësi për 20 kilometra. Por është bërë nga ata. Më fal, lutem, çdo gjë mund të bëhet për efekt korrupsionit. 20 kilometra janë harxhuar 22 milionë euro dhe në 80% të trases është traseja ekzistuese, kanë bërë vetëm zgjerim. Me një kosto prej 1 milion e ca euro. Për 1 kilometër. Është një denoncuar kjo? E denoncuar dhe në institucione, apo vetëm e denoncuar politikisht? Politikisht, publikisht është denoncuar në vazhdimësi. Përsa i përket projekteve të ashtuquetur zhvillimore të Partisë Socialiste, në 4 vitet e para, Partia Socialiste në Shkodër ka bërë 2 investime. Më falë, 3. Njëri është stadiumi. Po, edhe stadiumin, po. Po, tërësisht me fondet e UEFA-s. Asnjë fond nga qeveria shqiptare. Gjithë fondet e UEFA-s. Një diçka e vendosur, e nevojshme për qytetin e Shkodrës, pa dyshim. Po, sa ko u bë në kohën e tyre, ata thonë e kemi bërë ne. Më falë, është janë fondet të UEFA-s dhe nuk ka lidhe fare qeveria shqiptare. Për këtë mund të flisni me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbolit, aje ka deklaruar në vazhdimësi që kanë qenë fondet të UEFA-s. E dyta është Marubi. Atëherë, përsa i përket Marubit, është një godinë në zonën në qendër të Shkodrës, në arterën kryesore, si thash, në pedonalin e Shkodrës, e bler nga qeverisja e Partisë Demokratike, e bler si godinë, që është edhe investimi kryesor. Pastaj me 2-3 projekte të qeverisë zvicrane, amerikane, dhe nuk di edhe një fond tjetër mbase Bergjit, nuk jam i sigurt, kanë qenë 3 investime të huaja,
të kontraktuar më përpara nga gjatë qeverisës së Partisë Demokratike që për efekt të kohë në momentin që ne humbëm, pa dyshim që projektet vazhduan. Do të thonë, ju puna për Marubin kishte nisur me absolutisht dhe janë fonde, po pa dyshim ne kemi bërë blerjen kryesore, ajo që ka qenë investimi kryesor. Në 4 vite këto kanë qenë 2 investimet që ka bërë Partia Socialiste në qytetin e Shkodrës dhe një. Ka qenë sistemi elektrik, po themi ne, ribërja e sistemit elektrik të teatrit Migjeni. Këtu duhet të jemi edhe mirë njohës, pasi mund edhe të shemnin teatrin Migjeni, si që bënë me teatrin e Tiranës, kështu që atë spakut nuk e shemben, bënë vetëm një sistemi elektrik. Zoti Bushati, kundështarët tuaj politik do të shkojnë paka shumë me këto argumenta, përfshi edhe argumentat e tjera që Partia Socialiste i ka për fushat elektorale për të kërkuar mandatin e tretë, që janë mënyra si ata kanë menaxhuar pandeminë edhe si kanë menaxhuar projektin e rindërtimit pas tërmetit. Ju me çfarë argumentash, me çfarë oferte elektorale do të shkoni tek qytetarët e Shkodrës për të qenë më lart se kundërshtarët tuaj politik dhe për të arritur këtë objektivin e rritjes me 2 mandate nga zgjedhjet e fundit? Atëherë, të them, ne shkojmë me objektivin për të rikthyer Shkodrën në hartën e Shqipërisë. Po mirë, sot, kjo është shumë metaforike. Jo, nuk është fare metaforike. Nuk është fare metaforike. Kjo është konceptuale. Ne duam që Shkodra të trajtohet si një qytet i Shqipërisë. Sot trajtohet si një fshat i Shqipërisë. Biles, mund të shkoj edhe me tej, duke të thënë një element tjetër që është pak është artikuluar. Po themi ne, diskriminimi që i bën Edi Rama, kryeministri Rama Shkodrës, nuk shihet vetëm tek mungesa e investimeve apo trajtimi që i bën qyteti duke i larguar drejtoritë rajonale duke i çuar në qytetet e tjera. Kjo diskriminimi dhe po themi ne edhe ajo përqasje nuk mund ta quaj urrëtit, por sidoqoftë diskriminuese po themi. Shihet edhe ndaj vetë socialistëve të Shkodrës. Në 8 vite, nga qarku i Shkodrës, nuk ka pas asnjë ministër, asnjë drejtor në 8 vite, them. Asnjë ministër, asnjë drejtor të përgjithshëm nga qarku i Shkodrës socialist. Ka qenë Dizhi Bushati, ministri jashtëm. I këtë ditë mirë, Bushati ka gjithë jetën ka jetuar jashtë larkë Shkodrës. Po të rëndësi ka, do me thënë ka qenë një njëri që ka qenë brënda strukturave dhe po themi njëri ju më i rëndësishëm në strukturat e Partisë Socialiste Shkodrës deri para pakosh. Unë them, përsëri, them që jetë edhe një ministër, ndërsa në zëvendës kryeministri atë sako, zonja Synojme Mesi ka qenë pashtu nga Shkodrë. Kja është një përqasje që është një përqasje diskriminuese. Po kemi parë, kemi parë Shkodran në nivellet larta. 4 vitet e fundit nuk keni parë asnjë Shkodran në nivellet e larta. Kjo është përqasje që ka Rama edhe ndaj socialistave Shkodran, jo vetëm ndaj qytetit në përgjithësi. Shiko, se me që jemi këtu, do me mënyra se si politika shqiptare i ka ndarë edhe në artikulimin politike dhe publik disa rajone të Shqipërisë, duke i quajtur disa rajone si bastionet majta e disa rajone si bastionet të djathta nga krau tjetër, në momentin që ndrohen qeverit, dhe njërë është një qeveri e majtë dhe njërë është një qeveri e djathtë, mos penalizohen këto rajone për shkak të kësaj ngarkese të madhe politike që vetë partitë politike ju bëjnë këtyre zonave që i votojnë më së shumti. Për shembull, nëse Shkodra do të vazhdojë të jetë një bastion i djathtë, qeveria do të vazhdojë të jetë e majtë, ajo do të shihet përsëri me këtë konotacionin politik që këta nuk na votojnë edhe. Është pamundur që do. Kjo gjë do ta zhveshim. Kjo gjë është herë qytetet edhe së pari është pamundur që të ndodh sepse 8 vite shkatërrim nuk mund të vazhdojë. Nuk mund të ketë edhe 4 vite shkatërrim të mëtejshëm për Shkodrën, sepse do të kishte shpopullim total. Aktualisht, shpopullimi është një ndër elementet që, po themi, një ndër efektet më negative që ka së qyteti Shkodrës. Po dyshim që pas 25-ës nuk mund të ndodhë kjo gjë. Dhe nuk është... Po pse? Nuk është, nuk pse është do ndodhin pas 25-ës? Nuk është, në falë, nuk është një sfit Rama Basha. Është nevoja për ndryshim që do sjellë me 25 një projekt të ri për Shkodrën. Kjo është, ndërsa përse i përket diskriminimit të zonave të caktuara, gjatë qeverisës Partisë Demokratike asnjëherë nuk janë diskriminuar ato të ashtu quajtur bastionet të Partisë Socialiste. Kështu thonë ju, por nga krau tjetër, domethënë kanë pretendime të tjera. Janë shifrat, përse i përket transferteve të paakuzuara, ato që quhen sot që akordohen nëpërmjet fondit të zhvillimit të rajoneve, gjatë 8 vjeçarit 2005, 2013, fondet janë akorduar si pas ka një formulë të caktuar që bazohet tek popullësia, zhvillimi ekonomik, sipërfaqja, trendet e tjerë, të cilat ka një barazi në mes qyteteve. Sot kjo barazi është prishur.
Sot diskriminimi është më I qartë sigur. Të kuptoj. Ata analizojnë pak objektivin tuaj për të shkuar në 7 mandate nga 11 të tilla në qarkun e Shkodrës, duke marrë parasysh si është terreni politik dhe edhe lidhur me çfarë po diskutohet edhe po zien sot opinioni publik, edhe politika, edhe krerët më të lartë të shtetit shqiptar, në lidhje me atë që u quajt skandali I vjedhjeve të të dhënave nga Partia Socialiste. Partia Socialiste të paktën këto 24 orë ka deklaruar që ne kemi të dhënat që I kanë çdo parti tjetër. Të njëjta të dhëna ka pak a shumë edhe Partia Demokratike. Me që ju kam në studio dhe me që jemi për qarkun e Shkodrës dhe me që ju drejtoni qarkun e Shkodrës nga Partia Demokratike, si është database-i të dhënave tuaja për Shkodrën? Çfarë të dhënash keni ju për elektoratin, në bazë të cilave ju ndërtoni edhe këtë strategjin, po themi apo edhe këtë bindjen që do të arrini të merrni 7 deputet? Atëherë, padyshim që ne punojmë nëpërmjet strukturave tona, si çdo parti politike. Çfarë informacionesh ju sjellin ju strukturat tuaja për zgjedhjet? Ne shkojmë derm-der, punojmë derm-der, duke u munduar që të kontaktojmë sa më tepër persona, duke u munduar të diskutojmë me ta, të parashtrojmë alternativën tonë dhe të shohim edhe të testojmë për sa I përket vullnetit të tyre për të vullnetit të tyre në strukturat e Partisë Demokratike. Ka njerëz të cilët sjellin informacion për grupe të caktuara të ndara në zona të caktuara, po themi për qytetin e Shkodrës. Jo, ne në strukturimin e partisë është në nivel degë grup seksioni, seksioni dhe padyshim që antarët e seksionit punojnë në terren me banorët e atij asaj zone për të mundësuar që të kemi një të kemi të dhëna sa më të sakta për sa I përket numrit të banorëve që do të votojnë, numrit të banorëve të qytetit të Shkodrës që do votojnë për partinë. Dhe çështja politike. Domethënë sa janë kjo është një, po them votues tuaj. Punë e çdo strukture politike. Kjo është politika në vetvete, është kontakt, marrje dhënash për sa I përket për çështjes së tyre politike. Kur thoni marrje të dhënash, keni parasysh numra telefoni, informacione që kanë të bëjnë me vendin e punës, numrin e anëtarëve të shtëpisë, gjendjen ekonomiko sociale, pak a shumë, çfarë janë këto të dhëna? Jo, të dhënat janë të dhëna që Helidoni ka shprehur dëshirën që do votoj pro Partisë Demokratike. Kaq. Jo të ngjashmë me ato që ka Partia Socialiste dhe që kanë dalë sipas. Absolutisht jo. Nuk hym tek të dhënat personale të individëve. Të dhënat që dolën janë të dhëna të dalë nga një database shtetëror. Akoma nuk është verifikuar kjo, ky është dyshimi më I madh që është dyshimi, sot. Sot po diskutoja me një mikun tim dhe I thash, po diskutonim për Albania, I them gjatë kohës që jam marrë me fushatë elektorale, nuk me të vërtetë nuk është dashur që ta përdor shpesh dhe I them kam harruar edhe pasuordin, pa problem, thotë. Një dikën te Partia Socialiste se ta gjejnë atë pasuordin tënd tek Albania. Dhe ti I besove këtij miku tënd? Nuk e di. Që të dha informacion të saktë megjithëse. Kjo ishte. Tani, sa të sakta janë informacionet që keni ju duke marrë parasysh që kundërshtari me sa po shihet ka një struktur të dhënash shumë të kompletuar me numra telefoni, me numra identifikimi të kartave të identitetit, me vendin ku banojnë, ndërkohë ju më thoni që keni vetëm një informacion nga strukturat tuaja politike, nëse njëri ka shprehur vullnetin për të votuar Partinë Demokratike ose jo. Duke marrë parasysh këtë diferencë në të dhënat që keni dhe në informacionin që keni. A duhet I besoni realisht atij rezultati që ju nxirrni paraprakisht nga informacionet që keni nga struktura? Fakti që Partia Socialiste ka hyrë ose ka bërë vjedhje të dhënave personale, të dhënave personale të individëve të caktuar. I bën ato individ që të shkojnë të votojnë për Partinë Socialiste? Nuk është kjo. Gjendja dhe vullneti popullit do shikohet me datë 25 prill. Ku nevoja për ndryshim shprehet qartë në çdo takim që ne bëjmë. Dhe nuk flas vetëm për Shkodër, flas për gjithë Shqipërinë. Fakti që Partia Socialiste ka arritur të hynë në poses, të ketë të dhëna të numrit kartës identitetit dhe të numrit celular të një personi. Mesa duket e kanë situatë, domethënë informacionin shumë më të kompletuar. Ose kanë frikën shumë të madhe dhe duan që të bombardojnë qytetarët. Pavarësisht informacionin e pas kanë shumë të kompletuar. Po duke marrë një të dhënë shtetërore që duhet të ishte shumë e klasifikuar dhe e mbajtur brenda parametrave të sigurisë të një database shtetëror siç është Albania, hakerimi apo transferimi këtyre dhënave tek një
parti politike, pa dyshim që i ve një dyshim të madh dhe unë mendoj që është friga e madhe që ka Partia Socialiste, ajo që ka bërë që të shkojë dhe të marrë edhe databazën shtetërore të Albanisë. Atëherë, si përfundim me këtë gjendje që kemi të partive politike dhe të informacionit që ata kanë mbi zgjedhësit e lëmë që ne do ta shohim në 25 prill se si do të votojnë qytetarët dhe nuk po i referohemi shumë këtyre sondazheve që nxjerrin se cilën nga partitë fituese. Ata të majtët thonë që do fitojmë ne, të djathtët thonë që do fitojmë ne, etj. Etj. Kjo është përdorimi të dhënave personale, nuk ka lidhje me rezultatin. Rezultatin do ta shprehë populli dhe dihet cili është rezultati. Ndryshimi është i nevojshëm, ndryshimi ndjehet kudo. Në rregull. Nuk varet nga unë apo nga ju. Jemi ne absolutisht po. E analizojmë ndryshe Shkodrën? Domethënë kemi Tom Doshin, i cili është një emër që pretendohet që ka vota dhe ka mbështetje në qarkun e Shkodrës. Kemi nga ana tjetër Jozefina Topallin, e cila nuk është bashkuar me Partinë Demokratike dhe që është një figurë e lidhur drejt për drejt me Shkodrën dhe nëse flisni për investime në një periudhë caktuar kur Partia Demokratike ka qenë në qeverisje, me shumë gjasa këto do t'i atribuojnë Jozefina Topallit që ka qenë në Partinë Demokratike. Do t'i atribuojnë dhe Partisë Demokratike. Megjithatë Jozefina Topallit do dalë dhe do të kërkojë vota. Fondet janë të Partisë Demokratike. Gjatë kohës që ishte në qeverisje Partia Demokratike, janë të Partisë Demokratike. Kush do t'ju prish më shumë punë në maksimalizimin e votave? Topalli, Tom Doshi, apo Partia Kundërshtare? Partia Socialiste me mënyrën se si është organizuar ajo në strukturat e saj, edhe duat të kuptoj pak a shumë se si po zjen Shkodra, si po ndahet Shkodra. Shkodra nuk po zjen, po zjen nga padurimi për të arritur ditën e votimit me 25 prill. Kjo është zjerja e Shkodrës, nuk është zjerja që individ të caktuar në metodat nëshme mundohen që të marrin votat e elektoratit. Një kuriozitet të vogël në shuan. Unë nuk hynë në emra personal, në emra, sepse nuk është kjo e rëndësishme, mendoj une. E rëndësishme është për qasja që ka se i cili, pozicionimi që ka se i cili, dhe ajo që farë paracet se i cili, si alternativ për të përmirësuar në jetën e qytetarëve. Me gjitha të edhim shumë mirë, zoti Bushati, se si bëhen logarit në përpartit politike, sidomos në fushat elektorale, sidomos në ditët e fundit fushatës elektorale. Çdo gjë ka të bëjë me sa vota do të mblidhen dhe si do të numërohen ato në fund. Vullneti i popullit është diçka që nuk cënohet, nuk afektohet as nga blerja votës e një partije, as nga dëshira për të ndihmuar partinë pushtet një partije tjetër. Unë them, vullneti... Po, kur një mandat ndahet nga një vot, apo nga një numër i vogël votash, sigurisht që ato bëhen të rëndësishme, edhe kur janë një numër i vogël. Pra ndaj besoj do të luftoni deri për votën e fundit. Ne jemi duke luftuar çdo ditë, ka muaj që luftojmë çdo ditë për të qartësuar elektoratin e Shkodrës për alternativën. Për alternativën që duhet ndjekim me 25 prill. Për nevojën për t'i thënë boll, për t'i thënë stop shkatrimit dhe për të filluar ndryshimin aq shumë të nevojshëm për Shkodrën. Sepse në Shkodër ju nuk e keni luftën vetëm me Partinë Socialiste, e keni me të gjithë ata që do të marrin vota nga shkodranët, e keni me Partinë Socialiste, e keni me Tom Doshin, e keni me Jozefina Topallin. Kush nga këta, po themi, ka gjasa të marrë më shumë vota nga tereni ku ju keni vendosur të maksimalizoni? Nuk flas për forcat e tjera. Jozefina Topalli do t'i prishi punë? A mendoni që duhet ishte bashkuar Partia Demokratike me zonjën Topalli? Jo, pyetja duhet ishte. Po e bëj ndryshe. Pyetja duhet ishte, duhet i besoj që duhet të drejtohej zonjës Topalli. Pas gjithë vlerësimit që Partia Demokratike në vite, që nga viti 1996 e në vazhdim, i ka dhënë zonjës Topalli me pozicionet më të larta. Zonja Topalli u largua nga Partia Demokratike se me pretendon që s'mori vlerësim. Partiake, që nga 96 e në vazhdim, me gjithë vlerësimin që ka pasur nga Partia Demokratike, me pozicionet më të larta partiake dhe shtetërore, unë mendoj që duhet ishte zonja Topalli që të afrohej tek Partia Demokratike. Pa një ftesë nga kreu i partisë. Edhe ftesa ka qenë akoma më lartë, ka qenë nga vetë elektorati. Gjatë procesit të fundit të përzgjedhjes e kandidatuarve të Partisë Demokratike, zonja Topalli është propozuar, por ka qenë me vullnetin e saj të lirë që nuk ka aplikuar për të qenë një nga kandidatët e për partisë demokratike. Jo, do të një pyetje, pse vullneti elektoral i shkodranëve nuk u dëgjua nga kreu i Partisë Demokratike dhe kishte mundësi të krijonte një urë me zonjën Topalli? Nuk pati vullnet nga ana e zonjës Topalli. Po nga krau i zotit Basha, pati vullnet? Mos hym në element, sepse nuk është as Helidoni, as zonja Topalli. Këtu është e ardhmja qytetarëve të Shkodrës. Pikërisht, dhe ardhmja qytetarëve dhe ardhmja qytetarëve po diskutojnë. Ardhmja qytetarëve të Shkodrës nuk është as individi Helidon, as individi zonja Topalli. Thash, janë përqasje që ka
Helidoni apo zonja Topalli dhe alternativat që paraqet. Jo në nivel individual, por në nivel të forcës politike. Dhe unë mendoj që shkodranet e kanë kuptuar që çdo vot që nuk shkon për Partinë Demokratike dhe Aleancën për Ndryshim është një vot që ndihmon shkon në favor të Partisë Socialiste. Kam edhe një pyetje të fundit, që ka të bëjë me situatën e rendit në Shkodër, edhe brenda kësaj dua të më tregosh pak edhe kontekstin në këndvështrimin tuaj se si është kjo frika për shitblerjen e votës në Shkodër për zgjedhjet e 25 prillit, përpara se ta mbyllim bisedën. Atëherë, Partia Socialiste në 8 vite ka çuar përpara një projekt të alterimit, të tjetërsimit të vullnetit të elektoratit. U pa qartë në 2013 me kë erdhin në pushtet, ky kryeministër, kryeministri Rama, është kryeministri vetëm që do ngelet në histori, si kryeministri që solli në parlament trafikant dhe kriminal, pas ligjit të dekriminalizimit u shpopullua parlamenti në grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Këtë përqasje patën në 2017, lek të korupcionit dhe të kanabisit i hodhin duke bler vota në 2017, po tentojnë të blejnë vota edhe. Çfarë faktesh apo çfarë indicjesh ju bën ju të dyshoni që po tentojnë përsëri? Faktet dhe indicjet që kemi ne, i kemi dërguar në prokurori. Okay. Janë deri më sot, janë 27 dosje në SPAK dhe rreth 52 dosje janë në prokurori, përse përket. Jo vetëm për Shkodrën. Jo, janë në të gjithë Shqipërinë për rastet e blerjes votës apo të tjetërsimit të vullnetit të elektoratit. Do t'ja dilni? Do t'ja dalim padyshim. Më uroj shumë suksesa. Edhe të falenderoj që ishe me mua në radar sot.